Gothe. Vamos voir. Po emrin Tova e shpejt, faktikisht edhe recepta që ashtu e ko emrin, është shumë e shnetshme, është shumë verore. Një recet të ëmbël, që është e ëmbël vet, edhe ka me nabot tiramisu shumë të let të shpejt. Qito ruzat të në kuon për më shkojnë të një aqë, sa bukur që i ka pa ruzat, bën mi hekune, më falë një mishtë të ndëruar veç që kjo mikrofoni po mi pengon. Po ma hargjit ti mu kafën teme, a? E kom pru pijakove, së nda shme dit. A e ki pru pijakove, sa? Ta shë jëmë su, Gjeri, pak ma shumë, masi që jëmë atu, në kushin. Ani, masi që jëmë atu, më falë. Se kërë marrë dhe erë në porë, në kushë kom qenë shumë e pasërume dhe kom qenë në stres. Astritit ka një mu. Dheri sa të mësona. Dheri sa të mësona. A din qka, jo, gjoja një burë që din me gatu. Edhe jesh më su pësa. Mirë të. Shumë e bukur e gëzofsh. Që sa bukur. Edhe po shkon diqysh. Po shkon qartë. E mu diqysh po kështot. Që sa bukur po duket me ilkëm qartë.